O ti i stresuar, o ti i depresionuar, o ti i dëshpëruar në shtratin tënd, ngritu, se Krijuesi jot të thërret. Kum il-lejl, Allahu të don, për ata të thërret. U kanë që nevojshëm për ti, ti je nevojshëm për ta. Ti je i varfër, Allahu pasanik, nuk i shtohet atij asgjë. Mirëpo Allahu Azza wa Jell është përmallu për ty. Cilën fjalë ti je duke shfletu? Cilën fjalë je duke ndëgju? Me kanë je duke komuniku? Se njerëz që ngriten gjatë natës dhe komunikojnë me Zotin e tyre, Melekët nga qielli i shiqojnë siç i shiqoni ju yjet në qiell prej tokë. Yjet e dunjas janë namazlitë e natës. Zbret Allahu Azza wa Jall pjesën e fundit natës dhe thotë, a ka dikush që ka ndonjë kërkesë t'ia pranoj?